Po sa rrezik ka pyetja fundit që të përsëritet skenari i 6 marsit, që ju të dilni në zgjedhje të regjistroni kandidatët tuaj me Partinë e Lirisë në një koalicion dhe pjesa tjetër të futet të kandidoje vetme pra. Sa rrezik ka? Po skenari i 6 marsit ishte shumë më i ndryshëm për shkak të shpejtësisë që ndodhi, për shkak të mosqartësisë që kishin palët se kush dominonte brenda Partisë Demokratike dhe 6 marsi vetë prodhoi një situatë të re politike brenda Partisë Demokratike. Nuk është më ajo peshë e logos që ishte në 6 mars, prapë ishin të tretët. Se në 6 mars... Mirë, po një ndikim ka, gjithsesi, se ka një pjesë të elektoratit të demokratëve që shkojnë shofin logon e Partisë Demokratike dhe votojnë për të. Pa ndikim fare nuk është. Prandaj them, nuk do futen pra për fituar asgjëkundi, po vetëm për të prish punë kandidatëve fitues të opozitarëve, të opozitës, të demokratëve. Se nëse mendojnë se mund të fitojnë gjëkundi, hajde të futeshin primaret, pusin kandidatën dhe të fitonin. Ata s'mendojnë se do fitojnë brenda primareve, si mendojnë ju se do mendojnë se do fitojnë në zgjedhjet e pushtetit lokal për ballet Tiranës? Është paradoks i madh.